Ky është itinerari që kanë ndjekur atentatorët për të vrarë bankierin dhe botuesin Artan Santo mëngjesin e Saintes. Ata e kanë ndjekur Santon nga banesa e tij në rrugën Themistokli-Gërmenji. Më pas, makina e tij ka përshkruar drejtimin nga ambasada italiane drejt rrugës Papa Gjumpali i dytë për t'u kthyer majtas drejt rrugës Ismail Qemali, e duke kaluar në kryqëzimin e bulevardit Dëshmorët e Kombit, nga ku është pikasur se po ndiqej dhe nga kamerat e sigurisë së kryqëzimit, shumë pranë kryeministrisë, kryesisë së kuvendit dhe Hotel Rogner. Me njëherë pas kësaj, motori ka ndaluar në kryqëzimin midis rrugëve Ismail Qemali dhe Ibrahim Rugova, pikërisht afër vendit ku është ekzekutuar biznesmeni Artan Santo. Ata kanë pritur disa minuta në këtë vend, derisa makina e të ndjerit është parkuar pranë bankës Credins për të zbritur. Në këtë moment, ai pasi është thërritur në emër me qëllim sigurimin e shënjestrës nga ana e atentatorëve, është qelluar me 6 plumba të cilat i morën jetën. Pas ekzekutimit, vrasësit janë larguar në drejtim të rrugës Ibrahim Rugova, nga ku shikoni dhe pamjet e fokusuara nga kamerat e sigurisë. Pasi kanë kryer krimin në orën 9:15 minuta të mëngjesit të Saintes, dy atentatorë të maskuar me skafander mbi motorin Suzuki kanë përshkruar këtë rrugë për t'u larguar nga Tirana. Kanë lënë rrugën Ibrahim Rugova dhe janë drejtuar nga liçeni artificial drejt unazës së madhe dhe më pas në komunën e Parisit. Në këtë moment, ata janë pikasur nga një policë rrugor që më pas, ata i kanë shpëtuar në për rrugica. Pas këti momenti, ata kanë marrë rrugën drejt palatit me shigjeta dhe nga aty në drejtim të Yzberishtit. Killerat drejtohen pranë mbi kalimit të kthesës së Kamzës. Këtu i janë drejtuar autostradës Tiranë-Durrës. Më pas, ata janë kthyer drejt Rinasit. Në këtë pikë ata janë pikasur nga një tjetër polici rrugores, ndërsa kanë marrë drejtimin drejt Fushkrujës. Ata janë futur në Bubç para urës së Gjolës, ku janë humbur nga sytë policisë rrugore. Pas kësaj, policia vuri në dispozicion për gjetjen e tyre dhe helikopter të policisë.